Në ditët kur Kosova vlonte nga reagimet për mës ekzekutimin e pagave për mësimdhënësit grevist, Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati ka qëndruar për një vizit në portin e Durrësit. Për shkak të kësaj vizite, ai ka munguar në Komisionin Parlamentar ku ka qenë i ftuar të raportoj për raportin vjetor financiar të Buxhetit të Republikës së Kosovës për vitin 2021. Kryetarja e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, Hikmete Bajrami, ka thënë se Ministri Murati nuk ka njoftuar për mungesën, pavarësisht që si pasaj, ai e kishte konfirmuar pjesëmarrjen e tij. Deputeti i LDK-s ka thënë se dyshon se mungesa e Muratit mund të jetë një skenar, derisa për këtë kanë reaguar edhe deputet të tjerë të partive opozitare. Nuk kemi pas asnjë njoftim që nuk vjen ose kërkesë përshtyrje ose diçka. Na nuk kemi mundësi me shqyrtuar raportin vjetor të auditimit pa prezencën e ministrit. Ministri është adoleshent, është i papërgjeshëm, edhe nuk besoj që ka guximin marrë mu ballafaqu me çkelrat që ka bë gjatë vitit 2021. Por mungesën e ministrit Murati e ka arsyetuar deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje Mirlinda Sadiku, por që kanë nxitur reagimin e deputetit Beqa, duke i cilësuar kolegët e tij nga Vetëvendosja se kanë nevojë për psikiatri. Ministri ka ardhur, ka raportu, do të vijë prapë, edhe ne do ta mbajmë përgjegjës, sepse ne nuk e luajmë avokatin e kërkojna. Ne jemi avokat vetëm të paras publike, dhe ka që ishte... Përveç e një të padishëm, duhet me lezu, për zotën, jeni analfabet funksional, morë duhet me orë, pasha zotë duhet me orë, morë, ku e kini pru venin, ku e kini pru poplin, me një mashtrus të vogël që nuk orë sot si ministrin Murati, e me atë kry mashtrusin i cili e nëzit, që ju ma shumë jeni me shku në psikiatri, se so morë me qeverisë me venin. Pasi mbledhjen e komisionit në mungesë të Muratit e mbylli kryetarja Bajrami, atë e vazhdoi nën kryetarja Arta Bajraliu, një herësh deputete Vetëvendosjes. Por kolegu i saj nga Partia në Pushtet, Eman Rahmani, ka thënë se mungesa e ministrit Murati është e parësuetueshme. Unë me opozitën pajtohem, asnjë arsye ministri nuk ka mos me qenë sot këtu. Dhe jenë të e cenu edhe integritetin e së tiri deputet të mos marë pjesë, edhe më tullu e mru 2 minuta para orës 11 që nuk vjen ministri. Kjo është e tërpshme. Ndërkohë, gjatë kësaj mbledhje, deputet nga opozita kanë hedhur kritika ndaj ministrit Murati për mos ekzekutimin e pagave për mësimdhënësit grevist. Derisa saj për ketë raportit vjetor financiar, është thënë se në të ka elemente që mund të përfundojnë në prokurori.